Flamurtari pa mëshirë poker golash ndaj Pogradecit. 4-0 mbyll takimin në Vlorë ndërsa djemtë e italianit Andrea Gosinelli bindën si me lojë ashtu edhe me rezultat. Pas kësaj fitoreje të pastër dhe bindëse, Kuqezin për herë të parë marrin kryesimin e klasifikimit, por mbeten me pikë të barabarta me Vorën e vendit të dytë. Pavarësisht se ndeshja u luajt në ditën e parë të javës, këtë të hënë në stadium kishte pjesëmarrje të tifozëve lojnat që ishin aty për të ndjekur takimin. E pranishëm në tribunën qendrore dhe presidenti Flamurtarit Sinan Idrizi. Vendasit e nisën lojën në sulm dhe ishin gjithmonë kërkues, teksa Flamurtari shfaqej gjithmonë rrezikshëm. Shifra do të zhbllokoheshin në minutën e 26, ku pas një rrëmuje në zonë dhe një topi të mbetur në qendër të saj, është Oshafi që me rrëveshat shënon një super gol dhe 1-0. Në minutën e 39 Flamurtari ka shansin të dyfishoj, por do të shpërdoroj, ndërsa 2 minuta shtesë në fund të pjesës së parë nuk do të sillin ndryshim të rezultatit. Në pjesën e dytë Flamurtari shfaqet sërish më kërkues, teksa skuadrat bëjnë edhe zvendësimet përkatëse. Në minutën e 65 do të vinte edhe goli dytë për Flamurtarin. MM përfiton nga një gabim në mbrojtje dhe mposh me lehtësi portierin mik, duke shënuar golin e sigurisë. Në minutën e 72 Pogradeci shfaqet për të parë rrezikshëm në portën e mbrojtur nga Kaloshi, por pa rrezik serioz. Goli 3 do të vinte më pas, ndërsa Shkurta e shërben për Muratajn, ky i fundit e bën sefte duke shënuar 3-0. I 4-ti do të vinte në minutën e 81, teksa topi përplaset në shpinën e Dragojit dhe kthehet në asist perfekt të kapitenit Pjeshka, që shfrytëzon topin e mbetur në qendër të zonës dhe 4-0. Flamurtari argëtohet në fushën e lojës, nuk ka shtesë në fund dhe Kuqezin bindi në këtë sfidë, duke marrë një fitore të rëndësishme. Për trajnerin e Flamurtarit Andrea Gustinelli nuk ka vend për të gëzuar se skuadra u ngjit në vend të parë, por atë më shumë e kënaq reagimi i skuadrës. Ja si u shpreh italiani për televizionin 6+1 Vlora. Ma il primo posto conta poco oggi. Vondi par ka pak rëndësi. Sot duhet të bëj vetëm komplimente ekipit për se si lozi. Të vështira si janë të gjitha të vështira dhe pas ndeshje dhe rezultate ditës së ndeshme, ne nuk duhet të kënaqemi sepse jemi në vend të parë. Do jetë një luftë deri në fund me bashkë me dy ekipet e tjera. Për sot jemi të lumtur. Jam shumë i lumtur se ekipi përveç se shënon, po dhe krijon shumë raste për gol. Dhe pëson pak. Të vazhdojmë të lozim si po lozim, të përulur dhe të respektojmë të gjitha ekipet. Edhe trajneri Pogradecit Samuel Nika është prononcuar pas ndeshjes, ku thotë se e kishte vlerësuar takimin në maksimum. Po, faktikisht e kishim vlerësuar se na e dinë çfarë ekipit mirë ka Flamurtari. Normalisht kishim ardhur me shfaqje futboll të mirë. Futboll bashkëkohor jam ardhur me lut pist që me bë lut pa bukur, na thjesht e dishim që çfarë kundërshtarët kena për boll, por më ndumë me lut lojën tonë. Kjo filozofi duhet na shoqënoj dhe në vazhdim që na të losim futboll të bukur edhe futboll bashkëkohor. Po ati sekuenca shumë mira loja jonë, tjeri në momentin e pësimit golit ishim korekt në detyra, unë të shku me një standarte që është diçka që ndodhë, atyre morem lojën kontrol dhe të goli i dytë. Goli i dytë ishte si pasoj e një gabimit edhe në i prejvi komt për vazhdimësin, edhe normalisht që ajo pjesa e shpërfëtyrimit mas 2-0 nuk duhet ndodhëte, por ja që ndodhi edhe duhet të nabohet të mësim. Më datën 26 tetor, Flamurtari u dhëton si kryesues në transfertën e Kastriotit me objektivin madhor këtë sezon, ngjitje në Super League.